Përshëndetje miq, mirë se po takohemi në emisionin e pasdites në Radio Televizionin e Kosovës, është ky Imazhi. Do të vazhdojmë të flasim për zgjedhjet e parakohshme parlamentare që do të mbahen me 11 qershor. Siç e dini, nesër zyrtarisht nis fushata për këto zgjedhje dhe zyrtarisht nga sot jemi 12 ditë larg ditës së zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Dy institucionet e cilat kanë shumë punë dhe janë kryesorët në këtë proces, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe Paneli Zgjedhor për Ankesat dhe Parashtresa janë në vlogun e punës së tyre dhe po merren me gjitha çështjet që ju takojnë atyre. Në studio sot kam në krahun tim të djathtë zotin Enis Halimi, kryeshef i sekretariatit të KQZ-s. Mirë se erdhe. Dhe zotin Mul Desku, kryesuesi i sekretariatit në Panelin Zgjedhor për Ankesat dhe Parashtresa. Mirë se erdhe. Mirë se jeta. Faleminderit. Zoti Halimi, dukeni i lodhur, nëse mund të them kështu figurativisht, nga puna e madhe, apo si jeni duke shkuar në këtë blok të punës kur nesër zyrtarisht nis fushata për zgjedhjet e parakohshme? Faleminderit. Edhe mund dukem i tillë, sepse është normale janë rezultate përkatësisht pasojat e angazhimit të madh që kemi ne në çdo kuptim qoftë në kuptimin edhe fizik të fjalës, në funksion apo me qëllim organizimin e këtij procesi zgjedhor. Ne jemi në lugun e përgaditjeve dhe kryerjes obligimeve dhe aktiviteteve që parashihen në planet tona operacionale, konform regulatives ligjore në fuqi dhe konform afateve që i kemi për këto zgjedhje. Gjithçka brenda këtij kuadri kohor, ta themi, është duke shkuar ashtu si kundër është parapar në plane që cilat kanë derivu nga kushtetuta dhe ligjet dhe janë formatuar në atë mënyrë që me ju përshtat afateve përkatësisht kohës së shkurtë që kemi për mbajtjen e këtyre zgjedhjeve, si kundër janë zgjedhjet e parakohshme. Duke qenë se nuk është hera e parë që mbahen zgjedhjet parakohshme, besoj keni krijuar një traditë të organizimit të zgjedhjeve të tilla dhe puna jashtë orarit, punë me ngarkesë të madhe. Po, do të thotë kjo është që nga 2007 është procesi 2010 ka qenë të mbajtur në pashtu zgjedhjet e parakohshme, 2014 pashtu kanë qenë të parakohshme, klasë për zgjedhjet e përgjithshme. Edhe këtu tashmë jemi në zgjedhjet e parakohshme, përkatësisht në proces kushtimisht të shpejtë zgjedhor, dhe tashmë është kriju kushtimisht po them një traditë e tillë që ne të veprojmë dhe të procetojmë aktivitetet tona konform kohës që na jepet për një gjatë tillë, po kisha më theksu që dy herët e fundit, pra 2014 dhe 2017, janë vetëm 30 ditë që na janë dhënë. Më herët në 2010 me sa më kujtohet, kanë qenë diku 37 ditë që ndan Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për procedurën e aktiviteteve, por ndërkohë 2014 dhe 2017 ne kemi fiks 30 ditë për të implementuar dhe për të zhvilluar gjitha procedurat dhe për të akomoduar gjitha kërkesat që kanë aktorë të ndryshëm në raport me procesin zgjedhor. Zoti Desku, ju nuk besoj që jeni lodhur qysh tash, besoj që lodha pritet të vi ditën të vazhdim, por nuk e di nëse keni pasur numër të madh të ankesave ende pa nisur zyrtarisht fushata për zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Edhe ne jemi lodhur, po jo në as mos siç e tha dhe kolegu zoti Halimi, mirë po kemi pas një numër të caktuar të ankesave. Nuk është numër i madh, është gjithsej 17 ankesa që kanë arritur deri më tani. Të gjitha ankesat janë paraqit, mund të them me përjashtim të 2 ankesa që kanë arritur apo që janë paraqitur në panelin zgjedhor për ankesa parashtresa janë nga diaspora, nga 2 qytetarë që kanë kërkuar të futen në listën votuese, ndërsa të tjerat ankesa janë të paraqitur nga përfaqësuesit e partive apo nga subjektet politike të minoriteteve, kryesisht serbe edhe minoritetet tjera. Ato ankesa kanë bojnë me një është për regjistrimin e partisë politike, një partie politike serbe, që një parti politike serbe ka kundërshtuar regjistrimin e asaj partie. Janë 2 ankesa që kanë bojnë me emërimin e anëtarëve të komisioneve komunale, 4 ankesa kanë bojnë me mos emërimin e anëtarëve të komisioneve këshillat e vendvotimit, që i them në zhargonin popullor të komisionerëve. Kemi 4 ankesa që janë paraqitur për tërheqjen nga lista e votuesve disa kandidatë që kanë qenë pjesë e listës të partive apo subjekte të caktuar politike, kanë paraqitur ankesë për me u tërheqë nga ato lista, edhe paneli ka marrë vendim që t'i aprovon ato ankesa, edhe janë paraqitur 4 ankesa që kanë kërkuar të mbesin në lista të votuesve
Dhe paneli ka marrë vendim që ti refuzon, dhe më thonë, ato ankesat atyre, parashtruzet atyre ankesa. Deri tash keni punë vetëm me 17 ankesa, ndërkohë nga nesër, duke nisur nga praktikat e zgjedhjeve të kaluara, në kohën kur nis fushata ju keni punë më shumë, apo? Është e vërtet, edhe në zgjedhjet e kaluara çdo herë kemi pas ankesa edhe para fillimit të fushatës zyrtare të zgjedhjeve. Në këto zgjedhje me siguri ka ndikuar komunikimi apo ai bashkëveprimi nga paraqitja e ankesës që në bën të kaluamën, për arsye që nuk janë të sankcionuara apo nuk është të sankcionuara fushata para fushata zyrtare e fillimit, domethënë fushata zyrtare elektorale, nuk ka qenë sankcionuar, nuk është sankcionuar me ligj, edhe subjektet politike deri me tani nuk kanë parashtruar asnjë ankesë të kësaj natyre apo të kësaj kohe. Ndërsa prej nesër po besoj edhe po shpresoj që presim që të arrijnë apo të parashtrohen ankesa lidhur me fushatën zgjedhore. Sigurisht ju do doni të kishit sa më pak të tilla. Sigurisht. Zotëjarimi, flasim pak për atë që e përmendi edhe zoti Desku për votimin e diasporës, sepse duke qenë se afati ishte i shkurt, janë zgjedhjet e parakohshme, ka shumë ankesa nga diaspora se shumë prej tyre nuk kanë arritur që ta zënë hapin, ta zënë vendin për të aplikuar për votim. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve organizon zgjedhjet bazuar në rregullativën e vitit 2008, pra ligjit për zgjedhjet e përgjithshme i miratuar në Kuvendin e Kosovës vitin 2008, i cili ka një qasje afirmative në kuptim të gjithë përfshirjes së palëve në procesin e votimit. Pra u mundson edhe qytetarët që nuk jetojnë qoftë përkohësisht, qoftë edhe për hershëm, por që kanë dokumentet Kosovës, do që dëshmojnë kompetencën e tyre për të votuar në zgjedhjet qoftë përgjithshme qoftë lokale, pra ligji u mundson edhe si i tillë, pra edhe njerë po përsëris kemi një bazuar në këtë rregullativ kemi një qasje afirmative që mundson shumë palëve të përfshihen në proces votimit. E tillë pra është edhe drejta për të votuar për ata që nuk jetojnë aktualisht në Kosovë, por që kanë dokumentacion të shtetit të Kosovës, pra kanë shtetësi të konfirmuar dhe të dëshmuar. Po megjithatë, ne, si kundër thashë më herët, jemi në afate jashtëzakonisht shkurta kohore, të cilat diktohen nga rrethonat politike. Është e vërtet dhe kjo në një mas të madhe, ky afat i shkurt prek gjitha afatet tjera përbrenda dhe gjitha procedurat tjera përbrenda këtij procesi. Nuk mund të presim që të kemi ta quaj komoditetin e duhur që të zhvillojmë secilën fazë të procesit zgjedhor, do të qoftë votime jashtë Kosovës, qoftë votime apo regjistrimin e personave me nevoja të veçanta dhe kategori tjera si këto, të cilat parashihen me licitacion, që t'u japim afatin sikundër e japim në zgjedhjet që janë afate të rregullta. Vetëm ta sqarojmë çështjen e diasporës, ata që nuk kanë arritur me kohë të aplikojnë, ka marrë fund në fund, apo si? Këto janë dy procese. Procesi i regjistrimit për votim, dhe procesi i votimit. Procesi i regjistrimit për votim ka përfunduar, ka pas një Po ata që nuk kanë arritur të regjistrohen, nuk kanë të drejtë vote. Është procesi si i tillë, por nuk kanë për shkak se nuk janë regjistruar si të tillë. Ne kemi dhënë gjitha mundësitë tona, dhe kemi pas çështje jashtëzakonisht afirmative, duke i mundsuar atyre që nuk jetojnë aktualisht në Kosovë që të votojnë përkatësisht të aplikojnë për regjistrim me gjitha forma, duke përfshi postën, faksin, madje edhe emailin, dhe është konfirmuar që bukur numri i madh i tyre ka aplikuar përmes emailit për të regjistruar si votues i rregullt. Më pastaj Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, përkatësisht stafi profesional që funksionon në kuadër të komisionit, që është sekretariati i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ka bërë punën e tij, pra ka bërë vlerësimin e atyre aplikacioneve dhe ndërkohë ka konfirmuar një listë të këtyre personave të cilët kanë të drejtë për të votuar, pra e bazuar në dokumentacion që ka. Nuk dini se do të mund të jetë një përqindje të përafërt. Si vjet interesimi për të votuar, për dallim nga vitet e kaluara, qoftë nga viti 2010-2014, po edhe nga zgjedhjet lokale, me orën 2009 dhe 2013, është një interesim jashtëzakonisht i madh posaçërisht i diasporës shqiptare që të votojnë këto zgjedhje, dhe kjo është për të përshëndetur, po megjithatë ne kemi bërë gjithë çka është e mundur dhe gjithë çka ka qenë në dorën tonë brenda këtij afati të shkurt kohor që t'japim mundësi gjithë secilit konform rregullativës, sepse ne jemi të obliguar që ta respektojmë rregullativën dhe nuk mund që tash në emër të një standardi si kundër gjithë përfshirje dhe në emër të respektimit të një rregullative të
një dimensioni që parashit në regulativ si kundër është votimi jashtë Kosovës, ta cenojmë integritetin e procesit zgjedhor. Ne duhet kujtesim edhe për gjithë përfshirjen, po në anën tjetër edhe për integritetin e procesit zgjedhor, pra votojnë ata të cilëve unë njihet kjo drejtë e cila dokumentohet nga ta dhe vlerësohet përkatësisht shqyrtor nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, nga trupat përkatës profesional të tij. Në këtë vazhd, ne kemi marrë një numër të madh të aplikacioneve më i madh i pritur deri më tash dhe brenda këtyre mundësive, duke pas parasysh edhe afate të jashtëzakonisht shkurta kohore, kemi dhënë mundësi atyre që do votojnë dhe tashmë ka filluar i kemi miratuar edhe fletvotimin dhe listat e kandidatëve, i kemi publikuar në faqe, ju kemi kthy informata kthyse do të përmes emailit dhe gjithçka po shkon mirë brenda mundësive dhe njerë po themi që ne i kemi me këto afate. Edhe njerë po përsëris, interesimi ka qenë më i madh se kurrë dhe numri atyre që kanë qenë të interesuar për të regjistruar përkatësisht për të fituar drejtën e tyre për të votuar është jashtëzakonisht i madh dhe ne kemi bërë punën tonë në mënyrë më të mirë të mundshme brenda këtyre. Jemi drejt për drejt në faqen tonë në Facebook, në RTK, aty mund të shikoni emisionin edhe në Facebook dhe mund të bëni pyetje tuaja, sidomos ju që keni ndonjë ankesë të mundshme për atë që po flasim edhe në panelin zgjedhor për ankesat dhe parashtesa, por edhe për votimin për diasporën. Zoti Desku, në panelin zgjedhor për ankesat dhe parashtesa e thanë që krahasuar me zgjedhjet paraprake, gradualisht ka filluar të bie numri atyre që bëjnë ankesa. Dhe zakonisht ankesat kanë qenë gjatë fushatës për mbulim posterësh të një partije tjetër politike, për gjëra të tilla dhe vendimet, sanksionet që i ka marrë paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtesa kanë ndikuar në disiplinimin të çojë kështu kushtimisht të partive politike që të mos bënë recidiviste gjatë proceseve zgjedhore? Nëse më lejani, zoti Vishaj, isha ndërlidhur pak me përgjigjen që dha zoti Halimi lidhur me votimin jashtë Kosovës. Neve na vjen keq për arsye që i theksoi edhe më herët kryeshefi për atë numër të aplikacioneve edhe për pamundësinë në një mënyrë që ata aplikuesi jashtë Kosovës që nuk kanë mund të shfrytëzojnë të drejtën e tyre të ankesës, sepse drejta e ankesës duhet të ushtrohet përmes postës edhe përmes dorëzimit në mënyrë fizike të nënshkruar në selinë e panelit zgjedhor për ankesa. Prandaj ku është kur dinamika që është e këtij procesi zgjedhor nuk ju ka leju apo nuk ju ka mundsuar atyre aplikuesve, sepse disa aplikacione tash nuk di se sa janë refuzuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, mirë po ato që janë ato aplikacione që janë refuzuar nuk kanë pas mundësi më ardhë për mu ankimu në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtesa. Kemi pas një numër të konsiderueshëm që janë paraqit në adresën zyrtare të panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtesa përmes info adresës son. Ne ju kemi kthy përgjigje mirë, po për arsye që i theksuar më herët se nuk kanë të drejtë me bë ankesë përmes emailit zyrtar, por vetëm përmes postës apo në mënyrë fizike me dorëzuar ankesën në panel, nuk kemi mundë që t'i shfrytëtojmë apo t'i trajtojmë ato ankesa. Pse nuk lehtësohet paktën mënyra ankesës, zoti Alini, që të bëjnë ankesa nëpërmjet postës elektronike? A mund t'ju mundsohet kjo, t'ju lehtësohet kjo çështje diasporës? Edhe njerë po themi, ne kemi aplikuar çësia afirmative në kuptim të lejimit përdorimit të emailit, pra me regulativën tonë të brendshme, me rregullat të KQZ-s, ne kemi lejuar edhe mundësinë përmes emailit, cilën ligjvendësi në aso kohë kur thash dhe jo rastisht të përmenda që ne veprojmë sipas regulativës që është etabliuar në vitin 2008. Tash janë diku 9 vite që ndoshta në një mënyrë ajo kërkon është nevojë kohë që ajo të revidohet dhe të jepet mundësi më shumë konform dhe zhvillimeve teknologjike dhe zhvillimeve të përgjithshme shoqërore këtu që i kemi. Ndoshta do të ishte udhës, po ajo është çështje që i përket më shumë çështje procedurale të cilën e përcakton paneli përkas pro paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa. A mund të ndryshohet kjo çështje të ketë mundësi të bëjnë ankesa në formën çfarë përmendëm? Unë nuk jemi sigurt, por me sa jam i njoftuar përmes çështjeve të caktuara me ligjin e procedurës administrative, do të lejohet domthonë paraqitja e ankesës përmes email adresës, domthonë përmes mënyrës elektronike. Edhe ne jemi të detyruar si institucione që të zbatojmë këtë, por për mos zbatuar kjo duhet të bëhet një reformë zgjedhore, edhe pse nuk është reforma zgjedhore, në mënyrë ne jemi të obliguar të zbatojmë këtë, por ende nuk është ligji në fuqi i procedurës administrative. Por megjithatë duhet të ndryshojnë afatet për organizimin e zgjedhjeve, sepse për një periudhë të shkurtër, 30 ditë apo për një muaj, është e pamundur që të proceson apo
apo të menaxhon një proces zgjedhor, qoftë komisioni zgjedhor apo të jepet mundësia palëve të pakënaqura që të ankohen në këtë proces zgjedhor. Kështu që patjetër duhet të ndryshojnë afatet për organizimin apo mbajtjen e proceseve zgjedhore. Është e shkurt, jo 30 ditë, por 45 ditë është një afat. Deklarativ për këtë çështje kanë pasur gjitha subjektet politike, por në praktik nuk është parë diçka e tillë. Unë përse spajtoj me ju mirë, po këto duhet ta mendojnë me rastin e bërjes së reformës zgjedhore, duhet ta mendojnë partitë politike, subjektet politike që të parashojnë një afat më komod. Pavarësisht edhe nëse është zgjedhje të parakoshme, duhet të ketë një afat që të jepet të gjithë aktorëve, që të kenë një gjithë përfshirje në realizimin e të drejtave të tyre. Duket është hera e parë që brenda 30 ditësh organizohet. Jo, është hera e dytë, në fakt edhe 2014 kanë qenë, ndërka 2010 me sa më kujtohet kanë qenë 37 ditë. 37 ditë që po të kishim ndoshta 5 ditë më shumë ose 7 ditë më shumë këtë kohë, pra 5 ditë ose 7 ditë do ta në llogaritë së kohë do t'i rrisnim afatet që kemi qenë për votim diasporës ose për faza tjera të procesit edhe të ankimimit edhe këtyre gjanave të tjera. Dhe kur flasim për këto afate brenda kësaj periudhe zoti Alimi, me përqindjen e se marrim kështu deri ku keni arritur të bëheni gati? Nuk mund në flet votime, me materiale tjera që duhen të vinë, me logjistikë, me infrastrukturë, me gjitha. Kjo vërtet ka qenë sfiduese. Dhe është sfiduese që në afatet shkurta kohore të organizohen dhe të koordinohen gjitha aktivitetet që e përbëjnë një proces zgjedhor. Ju përmendët votimin jashtë Kosovës, është vetëm një dimension i gjithë procesit zgjedhor. Procesi zgjedhor kërkon edhe dimensionin e vet logjistik, kërkon edhe aktivitete prokuruese, të cilat për neve janë shumë sfiduese që të zhvillohen në këtë afat jashtëzakonisht shkurt. Pra, përveç dimensionit që përmendet, pra për votimin jashtë Kosovës dhe këto, gjitha procesi zgjedhor si i tillë, pra jashtëzakonshëm apo i parakohshëm për në afate të rrjedhitore është sfidë në çdo kuptim. Pra ka vend që të mendohet ndoshta për një organizim ndryshe të gjitha këtyre proceseve që janë mbështetëse të procesit zgjedhor. Ne ballafaqohemi me kufizime në kuptimin administrativ të ligjit prokurimit që vërtet jemi në telashe të mëdha në kuptim të përzgjedhjes operatorëve të cilët do ta bëjnë furnizimin me materialet zgjedhore që ne i kemi, qoftë për fushat informuese dhe edukuese, qoftë për materialet zgjedhore sikur të përmendet flet votimet, ato sprejat, llampa, baterie, këto gjëra të tjera. Ne obligohemi që ta respektojmë edhe rregullativën që parashë ligji i prokurimit, e që është jashtëzakonisht shpesh byrokratike dhe ne dim të mund gjallë çfarë do lloj Në fjalë të tjera të bëhet gati procesi siç duhet, është gati e pamundur. Nuk po them që është gati e pamundur, po them që është jashtëzakonisht sfiduese dhe jashtëzakonisht kisha më thonë sfilitse për ata që merren me këtë punë. Po. Zoti do të flas pak për personat me nevoja të veçanta, sepse zakonisht ka ankesa të shumë për kësaj kategorie të shoqërisë sonë. Ata dhe që është e drejtë dorën zemër ankohen edhe për mungesë çastës në institucione të ndryshme publike, në për institucione shëndetësore, arsimore dhe tjera. Sa ka ankesa nga kjo kategori e shoqërisë për mundësinë e çastjes në të drejtën e tyre si çdo qytetar i vendit për të votuar? Të jemi sinqert, ne gjatë kësaj periudhe kur nuk kemi pas zgjedhje edhe me Komisionin Qendror Zgjedhor, me disa organizata që na kanë ndihmuar për me kriju kushte apo para kushte që kjo kategori e persona me nevoja të veçanta të jenë sa më shumë të përfshirë në procesin zgjedhor. Ne kemi edhe një memorandum të mirëkuptimit Komisioni Qendror Zgjedhor ka me gjitha shoqatat, që edhe ne jemi pjesë në mënyrë implementimit të atij memorandumit të mirëkuptimit, edhe për Komisionin Qendror do të fletë me siguri kryeshefi, mirë po ne si institucion kemi përgatit disa mundësi që ata të kryejmë një hapësirë, që të kryejmë një tavolinë ndihmëse, pastaj me një organizatë që po na mbështet, kemi kriju disa poster, është organizata ndërkombëtare për sistemet zgjedhore, ka përgatit disa poster në alfabetin një familje Braille që ata të kenë mundësi që të votojnë apo një familje të njoftojnë pa rregullsitë e tyre zgjedhore dhe të shprehin ato të drejta apo të realizojnë të drejtën e tyre në procesin ankimor zgjedhor. Pastaj organizata për siguri dhe bashkëpunimi evropian na ka ofruar një ndihmë, do të furnizon këtë kategori të personat e verbër, do të furnizon me formular në 3 gjuhë, në gjuhën shqipe, në gjuhën serbe edhe në gjuhën turke, do të furnizon me formular apo me ekzemplar të caktuar që edhe kjo kategori të paraqesin ankesat e tyre, domthonë në panelin zgjedhor për ankesat e paraqesë për të shprehur pakënaqësitë e tyre për në qoftë se ju shkel në një drejt atyra apo kujt do qoftë,
do të kenë një mundësi. Kështu që ne falenderojmë edhe organizatën për sistemet zgjedhore që na kanë ndihmu në këto aktivitete, domethënë që ne sadopak të bëjmë një vedisim, një mënyrë të njoftojmë këta aktorë që të përfshihen sa më shumë në procesin ankimor zgjedhor. Sa kanë qasë në votim kjo pjesë e shoqërisë zotë Janimi? Sa keni arritur si KQZ në bashkëpunim me institucione tjera që t'ju mundsoni të drejtën e votimit? Jo, ne jemi institucioni i përhershëm dhe në mes të cikleve zgjedhore ne zhvillojmë aktivitete përkatësisht, zhvillojmë projekte të ndryshme që kanë për synim që gjatë zgjedhjeve, përkatësisht zgjedhjet të arrijnë standarde të caktuara të cilat janë ndërkombëtarisht të pranuara. Në këtë plan ne kemi zhvilluar një mërije aktivitetesh edhe që kanë bëjnë me krijimin e mundësive dhe kushteve për gjithë përfshirje, sikundërtash si parim kryesor, ndoshta më kryesor në procesin zgjedhor. Pra ne kemi kriju një sistem përkatësisht një mundësi qasjeje, sepse ju e dini që procesi zgjedhor zhvillohet nëpër komuna dhe në përshkolla. Ne kemi kriju mundësi që të kemi qasje për këta persona do të me nevojat veçanta, me aftësi persona me aftësi të kufizuara dhe qoftë në zyrat e Komisioneve Komunale Zgjedhore e po ashtu edhe në qendrat votimit. Paralel me këtë, pra ne kemi zhvilluar një projekt në mbështetjet e AIFES-it që ka të bëjë me identifikimin e një harte që ne kemi prezantuar në vefaqe ku personat mund të orientohen se ku dhe në çfarë gjendje është X shkolla atje, çfarë kushte ofron e kështu me radhë. Përveç kësaj, ne me vite të tëra aplikojmë alfabetin e Braillit për personat të verbër dhe me të pamur të dëpsuar. Dhe po ashtu gjithnjë kujdesemi që brenda mundësive që i kemi, mundësive tona objektive, që personat që kanë nevojë për asistencë, kuptimin fizik fjalës, të brenda mundësive njerë po themi dhe kushteve që ofron infrastruktura të votojnë në katër përdhës të tyre për aso kjo është e mundë. Pra, kemi një qasje gjithë përfshirëse jo vetëm për këto kategori, por për gjitha kategoritë. Duke qenë se po flasim për çështje teknike sot, sepse një institucione që do të merreni me zgjedhjet, kam një pyetje nga Astrid Himaj nga diaspora, i cili thotë se ka aplikuar, ka marrë konfirmimin nga KQZ-a, por tash thot ai vije fletvotimi nga KQZ-a apo duhet shkarkuar fletvotimi? Teknikisht si duhet? Po, fletvotimin mund ta shkarkoni, keni edhe broshurën në vefaqe të publikuar, në mënyrë që të mos humbet kohë që ta pres për shkak se jemi në afat edhe njerë ndoshta nuk po e teproj me potencimin e kësaj që jemi në afat jashtëzakonisht shkurtë e shpejta, pra ai do ta shfrytëzoj kohën dhe të racionalizoj me kohën që dhe jo rastisht ne kemi publikuar fletvotimin në vefaqe, ai mund ta shkarkoj nga vefaqja, ka dhe listat e kandidatëve, pra ta ashtu quhet broshura, dhe nga aty mund ta nisë fletvotimin e tij, i cili do të arrijë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve jo më vonë se ditën e zgjedhjeve, sepse ditën e zgjedhjeve në fund të procesit mbyllet ky proces dhe pra ata mund të qenë nga sot votojnë. Po pra. Po pse jo? Mund të votojnë, mund të nisin. Që ja u rikujtojmë edhe një herë, pra për ata. Mund të nisin pakët e tyre, do thotë përmes postës. Pra edhe një herë të gjithë ju që jeni në diasporë, që keni aplikuar për votim, keni marrë konfirmimin nga KQZ-ja, shkarkojeni fletvotimin dhe votoni. Qysh tash deri në ditën kur përfundon procesi zgjedhor, kështu dhe lehtësoni punën edhe KQZ. Ata është mirë që të votojnë, të mos e presin ditën e procesit zgjedhor, sepse sa më shpejt që është e mundshme. Për shkak se ditën e procesit zgjedhor ne i presim ato që vinë deri në atë ditë. Pastaj të tjera që vinë më pas janë? Ja, nuk kemi procedurë të parapamë se si ti procedojmë në sistem. Besoj që ky informacion sa për rikujtim ishte i vlefshëm edhe një herë. Zoti Desku, të flasim për vendimet që i merr paneli zgjedhor për ankesa dhe para shtresa. Më thatë më herët se një numër i madh mbi 1000 vendime që keni shqyrtuar dhe keni vendosur për to kanë qenë të drejta edhe pas ankesave të një numrit të tyre që janë bërë nga subjekte të ndryshme në Gjykatën Supreme, po. Me ta bërë në pyetjen e mëhershme që parashtrut ju, është e vërtetë që në procese e kaluara zgjedhore kemi pas një numër të madh të ankesave. Edhe për procesin zgjedhor për zgjedhjet komunale, edhe për kryetar komuna, edhe për procesin zgjedhor për zgjedhjet parakohëshe parlamentare siç janë organizuar në Kosovë, kemi pas një numër të madh të ankesave. Për dy proceset
2009-2010 kanë qenë dikun rreth 500 ankesa për secilin proces. Për 2013 për zgjedhjet lokale kanë qenë dikun 1109 ankesa. Për zgjedhjet parakoshme parlamentare 2014 kanë qenë 341 ankesa. Nga ajo që shifet një rënje e numrit të parashtimit të ankesave, do të thonë që ka një përmirësim të procesit zgjedhor. Këtë përmirësim, këtë kualifikim një familje mund të themi për arsye se edhe gjobat kanë qenë jashtëzakonisht të larta në proceset e kaluara zgjedhore. Në vitin 2010 kanë qenë gjobat dikun 380.000 euro, afër 380.000 euro, ndërsa në zgjedhjet e parakoshme parlamentare 2014 janë vetëm 86.000 euro gjoba të shituar ndaj subjekte politike. 2010 ka qenë po. Gjitha aspektet e kontestuar në pjesën e parë. Ndërsa sa i përket pyetjes juaj që parashtut vërtet për të gjitha këto procese zgjedhore, siç i theksova më herët, domthonë janë dikun 110 ankesa apo apele që janë parashtuar në Gjykatën Supreme. Për tyre të gjitha këto ankesa me përjashtim të 5 apeleve që i kanë ndryshuar vendimet e panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtesa të Gjykatës Supreme, të gjitha vendimet e panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtesa janë miratuar apo janë konfirmuar nga Gjykata Supreme. Kjo domethënë e tregon një besueshmëri, domethënë një kualifikim, Te kjo isha duke dashur dalë sepse kur përflasim besimin ndaj institucioneve, dorën zemër në shumicën prej tyre, percepcioni të paktën qytetar është i zbehur, sepse është i zbehur. Në ju në panelin zgjedhor për ankesa parashtesa thoni që jeni komod në këtë aspekt? Me përgjithësi e them, nuk them se punojnë atë institucion, por vërtet ka një vendimare profesionale, ka një panshmëri, edhe nuk duhet një familje në mënyrë të ashtu false të apeloj nga qytetarët që të krijojnë një besim, por vërtet bëhet një punë profesionale, edhe duhet të kenë besim në institucionin, por edhe një herë po them, nëse paneli zgjedhor për ankesa parashtesa mund të mos merr një vendim të drejtë, është Gjykata Supreme ajo e cila ndryshon, domethënë e përmirëson atë vendim, edhe nga statistika apo nga të dhënat që e theksova më herët tregon një vendimare shumë profesionale nga ana panelit zgjedhor për ankesa parashtesa. Kështu që duhet të kenë besim, jo të krijojnë vetëm përshtypje, percepcione, sepse percepcionet një familje i ndryshon apo duhet të ndryshojë domthonë vetë vendimare nga ana Gjykatës Supreme. Ne duhet të kemi besim edhe në institucionet tona, jo që kanë ndonjë lidhje një familje apo në ndikim, por vërtet bëhet një punë profesionale, kështu që duhet të kemi besim. Zoti Alimi, një çështje që zakonisht është një nga temat kryesore sa që ka zgjedhje është pastrimi i listave. Dhe është thënë deri më tash se është arritur që të pastrohen goxha mirë listat me persona të cilët nuk janë më në këtë jetë. Sa ka arritur realisht që të pastrohen listat nga zgjedhjet e kaluara? Lista votues është çështja qendrore në gjithë procesin zgjedhor, apo ndër çështjet kyçe në procesin zgjedhor, dhe është tashmë botërisht e njohur se ne kemi probleme me cilësinë e listës votuese. Dhe shpesh thuhet se kemi më shumë votues se sa banorë. Interesante kjo. Ka shpjegimin e vet, duket paradoksale ndoshta në kufit absurdit, po megjithatë ka shpjegimin e vet logjik edhe kjo. Cili është shpjegimi? Nëse më lejoni do ta jap. Ne dimë që kemi një diasporë jashtëzakonisht madhe. Ajo diasporë ka dokumente të Republikës Kosovës, pra është e pajisur, është e regjistruar, ka shtetësi të Republikës Kosovës. Ndërkaq me regjistrimin e vitit 2011, sa duket, ne dimë që ai ka marrë këtu ka kriju fotografinë e popullsisë pra në kuptimin faktik fjalës. Vetëm ata që kanë qenë këtu janë të regjistruar, ndërkaq diaspora si e tillë ka qenë e përjashtuar nga ky regjistrim. Dhe këtu qëndron ndoshta pjesa më e madhe e shpjegimit të këtij paradoksi që duket pra në shikim parë. Pjesa tjetër është edhe largimi i njerëzve që kanë rruar jetë pra nga ekstrakti i gjendjes civile. Për shkak se lista votuese te ne është sistem pasiv i jashtëquajtur pasiv i krijimit të listës votuese dhe pra lista votuese e reflekton përkatësi cilësia e listës votuese e reflekton cilësinë e ekstraktit të regjistrit civil. Pra ne nuk aplikojmë sistem aktiv të krijimit të listës votuese, pra nëse gjan që për një pas zgjedhje të votosh duhet të regjistrohesh në mënyrë periodike, kështu jo, do thotë nuk e aplikojmë ato sipas rregullativës, po duke qenë se kemi sistem pasiv, atëherë cilësia e ekstraktit reflekton direkte cilësia e listës votuese. Dhe te cilësia e ekstraktit janë një mori faktorësh. Për shkak se ne kemi ju dini që kemi probleme edhe me sistemin e adresave, për shembull, i cili shpesh neve na paraqitet
na shkakton probleme të mëdha në alokimin e votuzëve, në shpërndarjen e votuzëve, sa më afër vendbanimit të tyre. Ne kemi pas një mari projekte që lidhen me njëri për tyre i quajtur vendbanimi, vendvotimi, pra me qëllimin që votuesi të alokohet sa më afër vendit se ku banon. Po këtë nuk mund ta bëjmë ne pa sistem të adresa, për shkak se një rrugë mund të jetë 2 kilometra e gjatë dhe ose 3 kilometra, dhe në atë rrugë, në qytet e flas, në atë rrugë të jenë 3 qendra të votimit. Dhe ju nëse e keni që jeton në X rrugën, adresën vetëm një rrugë, pa numër, e keni vështirë ta përcaktoni, ose dhe ju dini që procesi i vendosjes adresave nga gestioni i përkatës do të është procesi i vonë që ende në disa komuna nuk ka përfunduar si i tillë. Pra kjo çështje kërkon ndërthurin e një mëri aktivitetesh të shumë institucione, pra të regjistrit civil, të gestioni katastral. Po, ne do thotë edhe njerë, po të mësoj ne në mes proceset zgjedhore, ne punojmë në të gjitha dimenzionet e procesit zgjedhor, në mënyrë që zgjedhjet të presim sa më mirë që është e mundshme. Në këtë plan ne kemi të zakonshme pra grupet e përbashkëta punuese me Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe në koordinim me ta dhe me aktorë tjerë, qoftë edhe bashkitë fetare dhe ishte një bashkëpunim me bashkitë fetare mes Ministrisë së Punës për shkak të pensioneve. Po pra, për shkak të pensioneve për këta personat që kanë ndruar jetë dhe ajo ka reflektuar një masë të madhe që kemi cilësi më të mirë të listës votuese, po megjithatë ka punë shumë që të bëhet në sistem të adresimit apo të pajisjes me dokumente tjera në mënyrë që të një herë mirë të adresojmë këtë çështje. Gjitha institucionet po flasin së bashku sepse vetë ne nuk mund të bëjmë asgjë apo asnjë agjencion tjetër nuk mund të bëjë vetë diçka. Pra, çështja krejt esenca është te koordinimi i këtyre aktorëve që me nxjerrë një produkt mirë përbashkët, qoftë ekstraktin e gjendjes civile, e përrjedhoj edhe lista votuese. A mund të ndihmosh pak se sa vota të pavlefshme kanë qenë në zgjedhjet e fundit? Nuk e kujtoj. Rreth 100.000? Nuk e kujtoj me saktësi që të mos më bani për shifra, po sepse janë dokumente që ne jo nëse më lejoni këtu. Edhe këtë e kemi bërë, pra kemi bërë një analizim të shkaqeve që kanë shpënë në rezultat të tillë, pra të votave të pavlefshme. Dhe është konstatuar ka disa kategori, pra kemi marrë dhe mbi bazën e asaj analize ne kemi ndërmarrë hapat në kuptim të informimit dhe të edukimit votuesve apo në përmirësimin në dimensione të caktuar të procesit zgjedhor, në mënyrë që të kemi sa më pak gjithnjë vota të pavlefshme. Megjithatë janë disa cilave apo janë disa kategori të votave të pavlefshme të cilave objektivisht e ke pamundur që tu ikësh, për shembull e ke votën refuzuese. Ato në fund që si sa të që është informuar, ajo është votë refuzuese. Dua të dalë te ideja zotëdesku se me sa mbaj mben unë janë diku prej 80 deri në 100. Këtu është numri i votave të pavlefshme, nëse nuk gabojmë, nuk e di saktësisht. Po si të nësi është numri i madh i votave të pavlefshme dhe marr parasysh numrin e votave që kanë marrë subjektet politike me numër kaq të madh, 2 subjekte politike do të mund të futeshin në parlament. Dhe në organizimin e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare zakonisht po ka numër të madh votave të pavlefshme. Të më drejtën, kjo më tepër është punë që duhet merret, siç e theksoi edhe kryeshi, edhe agjencioni edhe Komisioni Qendror, gjithashtu që tek kësaj natyre nuk kemi pas parash një numër i madh në mënyrë që më shpallë të gjitha ato flet votimet e pavlefshme. Është numër i madh, kështu duhet ta pranojmë. Jo, ka shkaqe për flet votimet pavlefshme, ka shkaqe të ndryshme. Tazam ne kemi dhe jemi dëshmitarë që partitë politike bëjnë fushat, përkatësisht me që kemi edhe listat e hapuna edhe kandidat personalisht se cili bëjnë fushat për vete, me numrat të caktuar. Dhe tash jemi në situatë kur votuesi sugjestonohet në atë mënyrë që vetëm me numrin e kandidatit përkatësisht kandidatëve përkatës. Dhe ndërkohë që ai sugjestonim i madh vetëm për numrin e kandidatit bën që shpesh votuesi të harroj ta piketoj subjektin politik së pari dhe më pastaj numrat e kandidatëve. Kjo shpije deshtëm apo nuk deshtëm në pavlefshmëri për shkak se nuk e dim në proces nomrimi, nuk e dim se cilit subjekt ja ka adresuar vot apo ja ka dhënë atë vot. Mirë. Kështu që po si të nësi është numër i madh megjithatë. Jo, unë nuk edhe një herë po them, nuk duhet që mes nuk i kam shifrat të sakta këtu me vete dhe analizën përkatësisht këtë raport, unë nuk do të lëshohem me shifra, por nuk është numër që është brengosus, është mbrana margjinave
të normales edhe krahasu me zgjedhjet në vende tjera, për shkak se ne edhe mbi bazën e këtij dimensioni, pra kemi marrë vlerësimet edhe nga Bashkimi Evropian dhe organizata tjera që janë kompetente për të vlerësuar standardet përkatësisht nivelin e arritshmërisë së standardeve në të zgjedhjeve. Dhe në vitin 2013 dhe 2014 janë momente të reja, momente të kthesë për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, sepse kemi arritur që sado që me sfida jashtëzakonisht të mëdha, me një regulativ, edhe njerë po themi me një regulativ që nuk është shumë adapte për kohën që jemi, për shkak se është një regulativ relativisht e vjetër, është 10 vjeçar dhe ndërkohë që zhvillimet teknologjike dhe shoqërore kanë ecë. Megjithatë kemi arrit standarde të lakmueshme për nivelin që kemi. Po flas konkretisht për zgjedhjet e vitit 2013, të cilat janë zgjedhjet e para që janë realizuar në gjithë territorin e Republikës, e më pastaj për të vazhduar edhe në zgjedhjet e vitit 2014, pra zgjedhjet e përgjithshme, kemi arrit rezultate të shënuara, të cilat nuk do duhet që të shkaktojnë vetkënaqësi, por ne duhet të punojmë gjithmonë më shumë që të ngrisim këto standarde. Mirë, dhe zakonisht tema përveç listës është edhe se si të mbrohen vota, si të mos dëmtohet procesi, është një spot i përgatitur për këtë proces dhe çfarë i pret ata që manipulojnë procesin zgjedhor ose që tentojnë ta prishin procesin zgjedhor, është njoftim ta çojë i përgatitur nga paneli zgjedhor për nga ankesa për shtesa krimin e votim, kështu quhet? Edhe si të ankohesh, si të parashtrohet ankesa dhe krimin e votim. Krimin e votim, do ta shohim fillimisht nëse mundet regjia këtë njoftim të krimit në votim, çfarë nuk duhet bërë dhe cilat janë sanksionet për ata që tentojnë ta manipulojnë procesin dhe të kthehemi ta diskutojmë. Dënohet me burg. Nëse sheh, ankohu. Kanosja e kandidatit dënohet. Ndalimi të drejtës për të votuar dënohet. Dhënia ose marrja e rishfetit në lidhje me votimin dënohet. Pengimi i procesit të votimit dënohet. Falsifikimi i rezultateve të votimit dënohet. Pa ankesa nuk ka dënime. Mbi gjitha pa ankesa nuk ka dënim. Është e vërtet, është institucioni jonë, është një institucion që pa mekanizmin e ankesës nuk mbrohet ligji, nuk mbrohen një mënyrë të drejta të qytetarëve. Dhe më thonë, nuk korrigjohen apo nuk atakohen shkelet që ndodhin gjatë procesit zgjedhor. Në lidhur me këtë, më një kisha theksuar disa fjala, po ne e kemi thirrë për nesër një takim që kemi ftuar përfaqësues apo persona kontaktues të subjekte politike, të cilët do t'i njoftojmë me disa uzues të cilët na i ka përgatitur, siç i ka përgatitur edhe këtë spot sistemi ndërkombëtar për organizata ndërkombëtare për sistemet zgjedhore, edhe do t'i njoftojmë ata uzues, edhe do t'i njoftojmë, do t'i këshillojmë se si do të bëhen ankesat, si do të përgatiten ankesat, ku do të dorëzohen ankesat. Pastaj ata persona do të kenë një mënyrë të drejtën që të komunikojnë me institucionin tonë apo me panelin zgjedhor për ankesa apo shtesa. Edhe ky komunikim, ky bashkëpunim, rritja e këtij komunikimi dhe bashkëpunimi ka ndikuar, siç e theksova edhe më herët, në uljen në mënyrë e shkeljeve edhe parregullsive që kanë ndodhur në proceset zgjedhore. Unë veç u kisha bën një apel edhe subjekte politike që ta respektojnë apo ta zbatojnë kodin e mirësjelljes, i cili është pjesë e ligjit për zgjedhjet e përgjithshme, të kenë një bashkëpunim sa më shumë me institucionet tona, edhe me Komisionin Qendror Zgjedhor, edhe me panelin zgjedhor për ankesa, sepse ne punojmë për ta, por edhe ata në një mënyrë duhet të sillen konform ligjit, sepse ne punojmë për ta, por edhe ata, kur institucionet punojnë për ta, edhe ata duhet jenë më të kujdesshëm dhe të angazhohen sa më shumë që caktojnë njerëz të duhur në mënyrë që ta mbrojnë procesin zgjedhor, sepse ne patjetër jemi të detyruar dhe zbatojmë ligjin, por edhe ata duhet të jenë pjesë e zbatimit të ligjit. Zgjalimin e para 3 ditësh kisha të pranverën e kaluar, të ajtën kisha mysafir zonën Laura Pula, koordinatore në prokurorisë për zgjedhjet dhe zëvendës drejtorin zotin Naim Rexha, që është edhe gjithashtu koordinator, dhe bazuar në këto çfarë i pam tash, ata thanë se për shkak edhe të angazhimit të tyre ka rënë dukshëm. Edhe niveli, edhe përpjekjet e atyre që provojnë ta prishin procesin ose të manipulojnë. Ne jemi dëshmitarë për këtë edhe në zgjedhjet e vitit 2013 dhe 2014, koordinimin mes tyre aktorëve të qoftë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Pzapës dhe aktorëve të tjerë të ndjemës pra jo zgjedhor, ka dhënë rezultate veta në këtë plan, pra në rregullshmërinë e procesit zgjedhor, por ne gjithnjë duhet të kujdesemi sepse kufirin mes informimit për pasojën dhe
deterrencës apo friksimit të popullatës është shumë i hollë. Dhe ne duhet kujdesemi që ta informojmë saktësisht, po duke mos e friksu. Pra, këto, sepse në një masë nëse procesi zgjedhor është sa më shumë, duhet jetë sa më civil i mundshëm, dhe dimensionet tjera të sigurisë duhet jenë në një kuptim sa më pak të vërejtshme që janë aktive në proces. Sa më e madhe prezenca e elementeve të sigurisë në proces, aq më larg jemi standarde. Pra, ortoped dhe kanë një fjalë mirë, thonë, duhet me drejtu kurrizin derisa nuk e them. Edhe ne duhet të informojmë qytetarët për pasojat e veprimeve të tyre derisa nuk i friksojmë për dalë në zgjedhje. Jo vetëm për dalë, po edhe për të qenë akter qoftë si komisioner, qoftë si staf teknik apo proces tjetër. Pra, ekziston një kufi cilin ne kujdesemi gjithnjë që ta ruajmë, për shkak se ne edhe njerë kujdesemi për integritetin e procesit zgjedhor dhe për një mori standardet për cilat obligohemi që secilën ditë më mirë të plotësojmë. Jemi fare në fund dhe dua ta mbyll bisedën me atë sikur se nisa me lodhin nga puna të pjesëtarëve që punojnë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ishte një deklaratë, nëse është cituar drejt e zonjës Valete Daka, e cila ka thënë se punojnësit të KQZ-s në këto ditë nuk po kanë kohë për familje. Kjo është e vërtet. Procesi zgjedhor, përkatësisht procedurat që kërkon një proces i tillë zgjedhor i shpejt dhe i gjithanshëm, kisha më thonë, kërkon dhe me drejtë ka pas kryetarea që qoftë anëtarë të KQZ-s, po edhe stafi është jashtëzakonisht i angazhuar dhe për stafin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nuk ka as ditë vikendi, as nuk ka orar ndrim parë, ndrim dytë, ndrim tretë. Jemi gjithë në gjendje gatishmërie që të arrijmë rezultate të mira. Dhe duket që pushim do të keni pak, sepse pak javës e muaj pasi të përfundoj këtë zgjedhje, do të jenë zgjedhje të rregullta lokale. Po, ashtu si vjetë i kemi zgjedhje të rregullta lokale, të cilat përkatësisht përgatitjet për cilat i kemi filluar qysh në fillim të këtij viti, do të jemi të angazhuar si gjithnjë që ato zgjedhje të kenë arritur të veta në kuptimin e standardeve dhe ne jemi këtu tek e fundit për nëse nuk do të ketë situata të paparashikueshme, sikur kjo ato do të keni pushim të paktën deri sa vinë zgjedhjet të rregullta lokale dhe qendrore. Po, ne kemi pushim prej zgjedhjeve, po jo prej aktivitetit që zgjedhjet nga ky intensitet e kisha fjalën. Nga cikli në cikël të kemë përmirësimin e vet, ne duhet që të punojmë mes dy palë cikleve. Shpesh ne në biseda me kolegët që punojnë në institucione tjera, shtrojmë pyetje se çka bëni ju mes dy proceseve zgjedhore, dhe unë këtë shpjegoj me analogjinë e sportistëve, përkatësisht hajt konkretisht ta marrim futbollistëve. Unë i them çka bën futbollisti nga hënia deri të premten për ta pas lojën të shtunë apo dielën. Ne bëjmë përgatitje që të performojmë mirë kur ne kemi themi kushtimisht lojën, që është procesi i zgjedhur. Situata ngjashme të tjetër të periudhës të desk. Po, të drejtën tash ne nuk mund të krahasojmë aktivitetet apo operacionet zgjedhore ankimore me intensitetin e punës që ka KQZ-ja. Ka një vëllim shumë të madh, edhe i duhen edhe kapacitete njerëzore, edhe buxhetore, siç i thosai shefi. Por edhe ne i kemi planifikuar dhe jemi duke zbatuar me planin e veprimit për procesin zgjedhor. Kemi angazhuar staf shtesë edhe në një numër të caktuar, kemi edhe stafin e përhershëm, edhe anëtarët janë në gatishmëri, në gjendje gatishmëri, edhe punojmë me orar të zgjatur, por ende nuk kemi filluar me intensitetin siç po punon tani për shkak të Komisionit Qendror, sepse është në vlug më të madh të punës. Por jemi të gatshëm edhe shpresoj edhe besoj që do ta përballojmë procesin zgjedhor ankimor me sukses. Uroj që ju të keni sa më pak punë. Faleminderit. Kurse juve uroj që sa më shumë të lehtësohet procesi i punës, sepse ashtu i keni edhe detyrat. Shikues të nderuar, kjo ishte pjesa e parë e Imazhit për sot. Do të ketë marketing, pas marketingut me ju është kolegja Ida Gashi. Qëndrojmë ne.